Ishtë ministri brëndshëm Sajmir Tahiri për e tre ditësh, po mbajt i izoluar në burgun 313 Jordan Misja, pas vendimit të dhënë nga gjukate posaq me apelit, që e dënoj me tre vite e katër muaj burg. Para ditën e sënë, në Stahiri ka zhvilluar takimin në ambitet e para burgimit, me familjarë dhe dy avokatët e tim brojtës, Maksa Gjiaj dhe Dritan Jahaj. Në një intervjis për ABC Live, Jahaj tragoj se Tahiri është i qetë nërsa në ditën në vijim, do t'i dretojt me rekurs gjukatës e lartë për vendimin e apelit, Diskutimi ishte rrëth mënyrës mbrojtjes më dhe fakteve dhe argumentave që do, do përdorim për ankimi që do i drejtojmë që ka të Nuk ishte ndonjë një la... merat nga jashtë? Jo. Ja. Ishtë ministri që ndronë i izoluar në katin e 2 të godinës, nëmër 2 të këti institucioni, dhe që ndronë në i dhomi vetëm i pajisur me frigorifere televizor. Burime nga dretorje përgjish me burgjeve, bëjme dje se në ditë në vijim, për i të transferimi ti në burgun e rogo Kjo për shkak se burgu i Vajqarit është në rekonstruksion. Për një periud ditore, ish ministri do të jetë në vëzhgim nga autoritetet e burgjeve, për arsye sigurie për shkak se në ambitet e burgu 313, që ndrojnë të dënuar me rizik shmëri të lartë, sa i mirë tajri u dënuar nga gjygate apelit të posatshëm, me 3 vite 4 muaj burg, për shpërdorim dhe tyre. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.